në çdo aspekt tjetër që të analizosh zhvillimet, ka një konfiskim të ligjeve, institucioneve, të drejtave në këtë vend si asnjë vend tjetër. Çfarë ndodh sot? Shqiptarët përballen me rritjen më të madhe të çmimeve që nga vitet 92. Po të gjoni nesër parlamentin dhe propagandën, ata janë kompensuar dhe s'kan asnjë lloj dhimbje nga kjo rritje. Po po t'i referoj po institutit të statistikave, tregon se këtë vit ndihme ekonomike ka qenë 2% më e vogël sa vitin e kaluar. Një tallje cinike me dhimbjen e njerëzve të cilët sot blen ushqimet 100% më shtrejt se në vitin 2014 si pas shifrave zyrtare, dhe paga mesatare e tyre jo që është rritur, por është ulur edhe krahasuar me vitin e kaluar.